Partia Demokratike tashmë e ka lajmëruar që protesta e madhe e saj do të mbahet në 16 shkurt në orën 11:00. Nënkryetari i Selisë Blu Edi Paloka në një intervistë flet për objektivin e protestës. Paloka shprehet se protesta do të jetë fillimi i një serie të re, por pa treguar mënyrat. Ai thotë se synohet një protestë e vazhdueshme dhe çdo veprim i opozitës do të bëhet në funksion të saj. 16 shkurti është një kulm, por nuk është fundi. Sepse nga aty do të filloj një seri tjetër për cilën ne sigurisht duke u abdituar me edhe me ecurin e gjërave deri në atë ditë, do të marrim dhe vendimet. Por qëllimi sigurisht është një protestë e vazhdueshme. Nuk ka më kthim pas, çdo lëvizje që ne do të bëjmë, qoftë edhe qëndrimi ndaj parlamentit, do të ketë vetëm një funksion. Të japim zë protestës qytetare. Nëse ne do të shkojmë parlament, do të shkojmë vetëm për të komunikuar me qytetarët. Tu nuk ka më asë qeveri. Kemi një tryes në mbushura me kukula që i lëviz rama si doj dhe kaq. Partia Demokratike nuk kërkon marrën e pushtetit me protesta. Synimi është realizimi i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme me një qeveri tranzitore. Pasi me Edi Ramën kryeministër, thot Paloka, është e pamundur. Synimi që ne kemi, jo vetëm Partia Demokratike, po dhe opozita në përgjithësi, është realizimi i zgjedhjeve të tjera dhe të ndershme. Nuk ka synim as marrjen e pushtetit me protesta. Në funksion kësaj, sigurisht do të formatohet dhe qeveria që ne kërkojmë. Por, unë nuk mund t'ju them sot një formul, a do tjetë e përbër nga socialist dhe demokrat, apo nga teknik, apo... E vetë një gjë që ne kemi të qartë është që sa tjetë Edi Rama në pushtet, zgjedhje tjera në këtë vend nuk do të ketë. Po cila është arsyeja që Partia Demokratike vendosi që nga mbështetëse protestave të jetë udhëheqëse e tyre? Qytetarët pafundësisht na kanë kërkuar pikërisht për këtë arsye që protestat i drejtojmë ne. Për t'i dhënë zë pakënaqësisë tyre dhe kërkesave tyre, për këtë arsye ne ju kemi bërë thirrje të gjithë shqiptarëve, gjithë atyre që kanë arsye të protestojnë, të ngrihen, t'i bashkohen opozitës si e vetmja mënyrë dhe mundësi për të zgjidhur problemet e tyre. Paloka thotë se paralelisht me organizimin e protestave, Partia Demokratike po përgatitet edhe për zgjedhjet duke nisur organizimin e të gjitha degëve, pavarësisht datës në të cilën do të zhvillohen ato.